get to Lyon, don't be fooled. Coucou, chérie Léo. J'ai l'air flou, ouvert. Tu veux? Demain, je viens là. Përshëndetje! Përshëndetje në episodën e 6 të Blackjack Entertainment. Sonte, mësafir special e kemi artistin e ri Drenos. Përshëndetje. Përshëndetje, Bruda. Qështje? Mirë, Brute. Qështë më njësh? Mirë, Bruda. Shqyqër. Da. Laçko. Apo në kalzon vesh paka shumë emnin tënë. Edhe qysh ka ardhë kjo nufka jote Drenas. Së spëdina i pi Drenasit a kjenin Drenas nufkëna. Jam Drenas Berisha, jam ga Drenasit. Në e emnin e ki Drenas? Po brut. Aha, ok. Më kajdo në bova që ashtë. Jetoj e veproj në Gjermëni. Jetoj në dhe veproj në Gjermëni? Po brut. Ta është po kënëm për vetë lindje këtu, a? A, dhehet. Ku po jeton? Në Freiburg, po në Gjermëni. Këtu e veç pëshime, a? Ja, çto vi kanë herë. Çto kanë herë? Pushim me çelit e krejt. Ço po bën ana sajte? Pun. Pun, a? Kësi në zezëna? A, s'fulli. Ha, s'bo me vull. So vje që jelo? Brudi kam nëste njo. Nëste njo? Po, bro. Lo, që so mirësh me muzikë ti? Valoj që nja 8 vjetë, bruda. Që 8 vjetë? Po, bro. E qësha keni një zla qëko muzikës? Valo, ja kom njësë në shkollë atërne për pauza me... Zdi, 13 vjetë, 12 vjetë që ashtu diçka. Ne për pauza këna bo freestyle, kështu pa bita, do më hoveq a kapel. A, me shok të ushtu, a? Po, e tani dikur, sa shajta përve e shkoj në studio, tani me 13 vjetë do më hojim shku për herë të por në studio, kështu normal. A ke gjitha tje studio, a? Fill. A ke zërë me porë, a qysh? Je folë, kom brudu, kom kështu për të ma hollës, këjna kona e kam bo folë, kështu. A, pas një pos ma hollë një me studio? A, bu, qka ma s'ka atë. E ta na ke shku? Po, qysh kjetë në kaldin? Po, ta një më ka atë, e kom i njëzu kongën të porë, dytën e ta një pitë që atu i të mo... Tramë të vjetë e me kongë, kënjë njëzu muzikë? Po, bro. A, ke mujtë ata atë në shkolla, jo? Pa, normal, shqiptari ju në krejtë. Jo, valoj. Vesh ti e ko? Vesh jo një më ko shqiptar. A, reprezent. A ta që me duks. A, me duks. Me qipnijes, me zingjir qipnijes. A, shqipunin, që ta kom bon të fund freestyle dhe të bërë me kalzu. A, shtu, Drenas, ti ku ke taman djavalli Drenizës, a? Taman, brud. Edhe i sholla i ki edhe tekste që shtu. A, bru. Si është im thosh që i rëzim. Krejt që atë i përmeni, kime po. Kime kol në e, na? A, normal, brud. Pa tjetër. Me kol mikrofonës, unë mëtëm të indru mikrofonat. A, i sholla kësa herës në e kol, bileru në e pak, Allo. Po, ja, më stanin. Do u je kem. Tash, vlaqko, ku jetu pënu ti me studio kështu? A, halo që atë në mahol? Jo, tash të në Kosovë, në Prishtin, të ekstrole. Okej. E përshëndes shumë vlaqkon. Edhe në Gjermoni që atë me njotë Shqipërisë pënujnë a bashkë. Në më kam këtu edhe atje studio. A, do me dhonë edhe në Kosovë edhe në Gjermoni e ki studion? Po, bro. E sa muzika ki publiku me? Olloj, që tash një 9-10. 9 muzika, 10 muzika? A mu halo, telefonin e kam full me muzika, dhe kam me dollë shumë. Sa demo i ki? U, bro, nërë 20 s'ko. Ja, nërë 20, 10 muzika i paske? A, bro, kam me ordo dhe ma shumë edhe... Atje në trega ke provu me hinja në i sena në i. Po, brud, edhe gjermënisht këmë bo muzikë edhe halo, okay, bëj, a më dhe shqip, do më i përzi. Her shqip, her gjermënisht që shtu. Cëllon pe këna më shumë? Halo i shqip, bro. Shqip, a? Po, brud. A, të fi drenizë, dhe s'pel shumë, iq. Normal, brud. E atje ke pos në farë kontakti në i sen? Valoj, që po hukshë me kontrota dhe qka? Po, dhe në i sen, se atje... Ja, bro, krejt vet, me management, me krejt fikat vet i bëj. Këtu vjetë me lodikët e sena këtë vetë krejt vetë, self-made bro, vejtën e kom su edhe qështem të mojtë. Në piri, ane, super, Laçko. Laçko, kështu kontakte me nëjë farë artisti, a ke posë të në Kosovë, atë ka supportu nëjë kështë i Kosovës? Po thunë trek që janë ma në altë kështu, a? Ose, nëjë kështë që një vëtë vlomet me dëvonë support nëjë sen? Po, brud, me një reper, kom bo dy bashkëpunime dhe një këna me bo, jena të e pregadit, o Shell Street, e përshëndes shumë vlasko. Respekte. Bashkuj në studio, e krejti bojna bashk, shumë respekt, edhe kam e dollë diqka bashk, këna me bo, këna me kol. Aha, okej, okay, presi me kol. A, dhe, mëm. Do me dhonë kjo është hera jot, e hera pare jot e në intervist, apo? E dyta, bro. E dyta, ku e kanë hera në pare? Në Ferizaj e kom bo njo. Okej, okay, Ferizaj. Qysh ka jetë? Mirë, bro, qëtu këna full për muzikë. Drenas, ti qësh penin vetën, Vlaçko, a penin vetën ma shumë ku që zi, a ku që zi edhe sa vetë? Si që mën? Ku që zi, veç, bro. Veç ku që zi, veç, a? Veç ku që zi.
Tash, ti thoa që jetoj dhe veproj në Gjermani. Po, bro. Ku peshe vetën në tardhme me jetu? Valohi, bro, hitë se di. Nashta në 2 vjetë jam sponjen dejti diko, nashta në Kosovë, nashta rria të hitë se di. Aaa, po ti thoa ku që zizë bo me nxu. Me nxu jo, po vi shpesh. Vje shpesh? Po, bro, normal. Okej. Okay. Familje sa të kanë supportu, lo, se ti pi rria pas kenis me bo muzik? Po, ja, fillum kam përkru, më kanë imu, kur s'ma kam prish. Kur s'ma kam prish? Kur. Mija i pora? Si. Qatati, koke. Okej. Ku të rej zemra ma shumë, ku të flenë zemra ma shumë e nejt, lo? Në Kosovë, normal, valla. Në Kosovë? Po, valla. Aha. Këtu pas ke me nejt, lo? Sa ti ka për trejkit? Po, nashta këthejna, mo, për i me që të më mirë, sa tje... Njerës ma të ftoft, apë të dinë Kosovë, njerës... Shumë ma të ftoft njerës, do t'ja? Po, bro. Okull? Okull, bro, full... Friz! Aji, të ngërin krejt këtë full me ato. E, valla, shko, ku e shë vetën ti mas një 5 vjetë me muzikë, po foli? E shola, numër një në Estradë. Uuuu, numër një në Estradë. Do me njëkë. Dhe me lanë që ato në rekiti me njëkë. Po, bro, munohë në punë, se jo kolla tjera sena, për dhe veç... Tu munu jam se me zemre bëj muzikën, edhe për me pe që jam thëmi, zdo jo bëj muzikë, për me... Prej që akum njës me 13 vjetë, s'ka pos asë një muja dhe qka që s'kom bo muzikë, për me... A t'kanë supportu dostat? Po, dostat? Kosovës, lo. A, të Kosovës, Gjermanis, ku dush, Italij... Ata Gjermanis që apëthojnë i mese ata me shqiptarët... A, bro, du në përkrojnë, viner për klipe, ku të bojnë anaj klip me shumë njerëzë, më shprendojnë... A ki këtë muzikat me klipe? Krajt, brut. A po kushtojnë, hëq? Më varët. Që shpjave se artista të rita shpjave shtrejtojnë, nga me? I kam do stonë në këta përsta. A, i paske mirë, di këtë sanët i paske, vlo. Me studio, me këti. Po, bro, me ku krejt, shtu të i bo kontaktat, dhe do stonë i mbotane. A, në ishë super, super, vlaqko. Kur përshkom në Drenas, që shpët thirin? Auslandera? A, bro, më varët. Auslander në Kosovë, në Gjermani, Auslander, gjithë kënë një njështë. Gjithë kënë Auslander, ka me dem një, a? Gjithë, bro. A pja u pagu në kofet, bile? Po, ja to. Se pritin ata gjithë kërë t'jen dykush, mja u pagu në kofet. Po, dy ere në randën treta ta dëta, në normal. A, e, mire paske. Bo, bro, e që ashtë të. Se na prisëm shumë bi juve, a vëdhen kërë t'veni. Ja, respekti. Shka do me dhomë për ty me ardhë këtu të na në emision të Black Jack Entertainment? Oshë në sen për mu shumë interesant edhe du me kolli dhe ishola e kolli. Me ashti flokën, me kaldu vetëm. A, bro, me ashti flokën, me mor një deo, me shkrejbëzë dhe... A do këtë dishka si promovim? Po, bro. Oshë okay. Si reklamë, si promovim. Falem derit, falem derit. Kjo është për të mirën tonë. Normal. Drenas, bruda! Fol, brud. Ti shumë i qetë me kështu, a s'poni ish rahata, vetë full qështu? Vetë jam të qëllë, bro. A dhe në muzikë i qështu qëllë, a jema i gërë? Ja, në muzikë, e kollin e jem, bro. Muzikë... Keme po, s'ta që dhe pak? Kej tjetër njëri, ja? Krej tjetër njëri, keme po. U, a, me nëzis po pres me të po, ha? A, bro. A, okej. Okay. Mo jo mirë, këtëra po voti. U, po shtengu, në pi qitosh, bet. Laqko, cëllë trepera jam për ty ma të mirë? Drenicës, a këta tjerë, trege tjera, venev tjera, Prishtinës? Drenica normal, po dhe të Prishtinës ka të mira. Një me e kalzonaj që bashkëm qef me të vetë. Një tre artista që, a ngon a i kanon një me vloti? Valoj, bro, telefore, për i me... Dhe... Shqiptarët a ngon, muzika Shqip? Shqip, bro, Gjermanisht, Anglisht, Spanjolik, s'ko kështë diçka që tham... Te trege ju në kalzona kan e ngon pak ma shumë. Cëllë të artisat pëlqenë? Ka shumë të mira, valla. Ka zënë e nënja me mund. Ta dina, pinga. A, bru, ma mirë ju. Cere, asë po folem, na. Kuku. Vec që ngaj, bru. E, bashkëpunim me lutë në kush, me kënë kështë bëma për para, me Kosovës a me Gjermanijës? Më vorët kush, bru, ka zëbë në jamën e të kalzaj. Po s'po divesh, artisat të mirë dhe me dhëmë. Falove, normal Kosovës tani. Të Kosovës tani a Gjermanis? Po, bro, se të Kosovës lejzën ma mirë. Po, të guci ka pak se... Ma stani... Të këshyri e po në lenë për Gjerman të ajo. Ma stani... Se tani, me bo me hitës nga përmenë më Kosovën, e harën. Ja, gjitha përmenë, bro. Po, s'ki ku me shku, vlo, se ti emrin e ki. Ku po të me shku pa nga prezentu neve. Qa shtu është, vlo? Emrin e paske, mo. Emrin, gjokin, krejt. E shfar tregi
menon ti me nejt, lo. Në tre këtu, shqiptoro, ndërkomtar, kështu, mi janë njësë me kënu gjermonisht e anglisht, o din? Po, bro. Jo, anglisht me kënu asim me përzika, pak. Allah, i kombon, fillim me kom përzi gjermonisht e në shqip shpesh, por tani do thë ishen, ja, bane veç gjermonisht, do je veç bane shqip. Ta është qysh beqet, ta është një shqip, një gjermonisht, a? Këtë bëj shqip, veç shqip, këtë bëj gjermonisht, pa ishti 2-3 fjallë shqip, selo. A, apet. Vesh shumë mirë, beti ishe shqipën, a? Normal, bro. Anë s'pare shqipën, da kom su tani gjermonishtën. Shqipën, anë gjermonishtën? Po. Po fëllë që ka shpija shqip. Apo ka kishë më shokë shqiptarë atja, qysh e kem su? Full. Je, boba më kam su, këtë bëmë të shpijës. Po të se boba në paske patrijat se pijem në të povrejë. Ta më në puna më se vetë ishë shqipën, bro. Normal. Ja, më shqipë, normal, bro. Zbë me harru të gjuhën kër. O shkatë se mi këshirë kër në sotë, do se din gjuhën mirë. E me në më temë, zbë me harru të gjuhën kër. E dhe pe kënëm, bele, se le që pe të mirë. A ki edhe të njerës të fort për ma si plët artista që bo thojnë që kanë? A ki njerës të fort për ma si? Që të në gjep e kam. A, me veti, ku, ja, ja, mo këto me neve, ja. Ja, më stani, më stani. A, ra, me ne dratë, është? Shlirë, bro. E, okej, e, ku të reno, si rëzikshëm. A, A ma mirë, tekste kësi geng, kështu, a kësi limonata? Qa për ta merë menja për tregin ty? Falem varet, qëfar bitis. Qysho të shku tregja ne ka Gjermania, allo, se për shumë vëllon si për cili, allo, ata. Veç Kosovë, Shqipni, se qështu e kena dhe edicionin këtu. Brud, përzime është valoj. E dhe atje përzime, a? Përzime, allo, s'ka kështu fix që mund është më honë qështu, a shashtu. Si në Kosovë, ma përzime se këtu, a? Allo, po. Allo, e s'po ma merë menja. Allo, e s'ta shtika lëzaj dhe dhe... Se që ju ne një atë farë gzuzën aj, këjtë... Au, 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 me... A më është interesant atë, për shambull, gzuzët gjithës që i thujnë, a i vështë në qëtë stilë, shko do së si acejte, për shambull, a i ndërën. Të më vorët për me qëfar personë, nërsa ta e mojnë stilin, që se ndrujnë se na shqiptarët një geng, një për dashëri. Të që jo kemë ndru stilin një geng një limonat. Bro, gjithë. Që është lina? Kuku. Që është lina, bro? E, që to e kena posë problem pak me artista tri, kër i veqëm, a bedin, jesën rojone, jesën rojone, a bedin. Në vore që isho kohat që ishe një në vejtë, në smuj me bo me zorë geng nëse s'punih nga geng që apo me ta vëtina. Po, në vore që... Ishkri unë e sen ma të letë, në e sen ma të mirë. Okej. Veq a është përveshë mirë, që aja është... Veq a pun gotë përveshë dhe s'ko lidhë shko. Që është dhe... Dhe bëdhon dyja t'i bënë. Po, bro. Edhe në YouTube që shtu i kam, kam telefora valoj. O, pa s'ke material shumë, a? A, full, bro. Qka këna në ma shumë na për kong? A jetën tonë, a... A filma? Alloj, bro, për jetën. Për jetën tonë? Po, bro. Që shumë puknoj filmat, ana. Ja, bro, kam... Qka du shumë t'i kalzu gazeta që kanë full për ma hodlën ta me për neve. Ha, jeni ina... geng jo t'ja? Ja, ja, jena veç shok. Veç shok jeni? A, keni nëjë parë, jam nëjë nëjë parë. Ja, s'ko. Qyt jam e jam nëjë Albania. Albanian gang. Na, bro, kena... Për me kështu të shumë t'kallzu... Qysh e kalon një ditë ja t'ja në Gjermani, vla qko? Me ata që po thu, me gang, me... Dhe që gëna me gjesë nërë një kofë, edhe cigare... Bëg... Dojlum, silum, që ashtu, bro... Tara qëto që i qetë muzik... Po, a mu shpesh kujnë edhe jashtë tëjtet, për shemë, Fronsë në kena nga shkujnë në Fronsë, rrimë, se ato kena shumë shuk, ose edhe në Zvicër push, ato nga të kim, rrimë ato... A, silin dhe me thonë këtë? Po, a, bro... Po, është nalë... Gjdo mund tjetër shtetë... A, po mërvesh... A, po ju ngucë në Zvicër heq? Ja... Se që atje me balit, a, pi korruptanja heq, a? Ja, s'di sen... Sha ki qef ma shumë, a pare, a fom? Pare, bro... Pare? 100%. Ha... Po unë e menoj që vlaqko për shambull ma mira me pos fom ta na pare apo vike. Po amu ma mirë është me pos pare mos me pos fom heq. Kërkur se dëm. Ashtë të hirë në zërë. Dhe që kështu për shambull për artisat unë e menoj vlaqko ma mira me pos fom se me pos pare. Ashtë të pu se fomat në mantë të në me arritë dhe ma shumë me pare të vinë të në vetë. Pare të vinë vetë, anë aski në vojmë i nga mas pare. Okej. A kina i pjestor të grupi që po thuj që jena grup shuk mrena? Qysh po hu, bro, se... Na i pjestor të grupi që kok njo shuk, asi. A ki na një mrena, në mshelt. A... Kova la, bro. Shumë. Shumë, po, shes qërë gjysë ha u dole. A pjo një mënd? Po, ja, normal, bro, dohet. Dohet, a?
A, që shtu zba mi arru shok. Slavat njere, kësht në mund do mi jaksuj. Qa po menon të vlo, a për ty si artistiri, a ma mirë me hime naj label, a me punu vetë? Si, a bëtë në solo kështu që shi? Valoj, bru me menim, ta më shumë mirë solo, i në vetën, do më kërkurs në mund vetë i bën krejt, edhe në fund kërkurs në të vetë, a, të kom një mua, kom një mune. A më nëse je fillestore, s'ki as kontakte për shemë me kameramina, ma mirë më ka më label, normal. E do me thonë, dyjat po, ma mirë ko ka solo. Po, aloj, ma mirë solo. Se sënë ta zënë kryta na kërkush nesër, mas nesër, me thonë, t'kom një muë në. Po, aloj, vetë është ma mirë, e ki kryt rahat. Oke, jo, super, përgjigje, sa? Normal. Qa kështë bo për mësë më tërhek për muzikës? Qa bro? Qa kështë bo? E kështë bo kitë senet mësë më tërhek? Isha mu nu. Dej fund. Dej se e kështë bo që së përshkën mo. Po bro. A mu normal. Zba me lon. Kutë kia ndër a diçka, zba me lo kur, zba mu dorzu kur. Se vesh njëherë jetojnë edhe... Oke, që me lon ndërën për diçka. Për shtatë gjithë me një e kënë edhe mu mu nu. E nëse së funksionan, e ke provu, do më hon. Kur plokër si bjen pëshmam, pëse se provu, pëse si mu nu, diçka. Që shtu në mënoj? Provova se në ashtak ish hece, jo. Po, që shtu në mënoj, për shta, në zdo me lonë kërë. Okej. Ti karrierën tome a financën vetë, atë një mënë e kështë tjetër? Krejt vetë, bro. Qa po bënë o vlo ti, qa po bënë që pi bënë kejt vetë, në spedi. Po bënëj. Qa po bënë o në lo? Herë kënë, herë anej. Herë kënë, herë anej, me borë, da. Ku ka punë pënëj? Po në kalëzën shaponon që të në kelon pi. Qa vuj me dhonë t'i dërsan, bëj edhe box atje në Gjermoni, ushtroj box. Ushtron box? Po bro. Po pa, fajter. Po ja kum nisë me dumë vëtë vjetë, ja kum bëhë të rikët. E kërrej në Gjermoni kështë kur t'ka mujt në e farë betë allan e sen, me rejta na. A dhe që vojna në atja është, më në mujt dhe kështë nesër dhe dvejta i ki para shpisë. Të e brit me rej. A ve shqiptar të bëjt qëto? Valo ve shqiptar, bro, po... Me motor druve, ba të i në bërë. Kove dhe historija atje që ka ndodhë kështë me kësë sene, valo. Oh, historija. A mona i në djem të mirë në rrim shpe. Sa kështë dhëtë vetë, a i problematik, vëne? Ja, bro, djoli mirë, punë shpe, muzikë. Qështu po kalë zërë i para kamera, djoli mirë, tjetër këmë po delë një. Zërë mjë zombis. A, bro. Kërse kërkur është diçka së në dinsan. Laçko, a e thirëm Gjokerin që tash me i bodo pytje pak ma të zihër. Hajde, bro. Hajde, Gjoker. Benaj që ato pytje. Benaj që ato letra një herë të na këshyrëm, kush po fitojna. Black Jack, si jam re emisioni që shtu kina me lua dhe në të. A të me lujtë mirë Black Jack, bro? Të mujë. Hajde kësirën. Unë e juve qëto në dijelë kështu me lujtë. Hajde kësirën, bro. Vitova. Ka, bro. Fa letra ki. Oh, bro, si di fjotë me qëta. Ka zemi. Ku, mujtë, bro. Qëfori kite? 5, 2. A, kështë të me lujt? Gjokiri na dileri i kështë në qëllëj. Më ka bo me hile. A, dilert korruptu me. Kja, që i këllon pore, a? Ja, ja, me san. Me fitu? Ja, mora san. Mu se këtë kërcnu, allo? Jo, e vështë një cigore. Se këtë s'vol, heq. Nuk njët. Ma mirë. Se më garo me hubu e kërë. Yeah. Okej. Okay. Ta është janë dy pytje nga ona jote për mu ose për emisionin. Dishka shka dush, qatë me nëjsh. Në që më të fytë, bro. Se pas ke fitu, kësa i here, së mdull. Hajtë me nëjë nëjë pa, nëjë san. A më mirë zgjellone, a Prishtina? O, ta shë kena studion që të më Prishtinë. Së më gëzëj me folë. Ja, ja. Gjellone, gjellone. O, ne, se jëmë gjellan gji. Së më i melon, po, Prishtina, për shëhër, për kësi sene, të regjit sene, është majnë. Edhe një tjetër pytje, pro. Qa dush lëdhe ndash me mu, ndash me emisionin? Tjetët, bro. Që kjo emision, është kopja original? Bro. Që kjo emision është
original, me ide të patentume, pi kërkujt hiq, është me diçka, është me artista të ri. Okej. Okay. Edhe me thonë, jëndë sene këtu që s'jum po dykun, për shambull e kina senin korrekt këtu që e kina për shambull Gjokirin, s'u po dykun të kërkujt tjetër. Edhe do me thonë, kjo është vish promovimi i artista të ri, nuk është për përfitime, për naj sen kështu. Edhe do me thonë na jena original Black Jack Entertainment. Respekt shumë. Apo në kalëzëm paka shumë që është teksti i freestyle-it kështu. Qa kime kënu? A do me një më mirë. Okej. Ja nisëm direkt bro edhe mojo mirë. Okej, po shtrengon on. Hajde DJ Zok! Check! Hu! Oh. Po! Check, ej. Dy telefona i kam në turnjo për familitet e për mështeri të e kol bitin. Po i deltimi të ngrej splifin, jam haj si kurvince. Jam në qikot, gishtat nalt, vip i drenicës, gjyra fal. Ajo ma ban, si e normal që jam në rrugosh oficial. Këtu nuk flitet veprat flosin, jem e vrë, po vim ga moli. Jena në rrug non stop verdol, mikrofonin jam të e kol. Rrug ti di ma mirë se taksistat janë gji. Edhe dilat qon ta osh me kila, kam fobi. Policia, adrenalin, dorzat në gjit. Shqipet në rrug të u bon narkotik. Thmijat në rrug, mojnë tash thik. Halon më hollë dhe kur s'ko me ik. Bam, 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 jena real. Thre kanë dush na skena frik. Por pos ku dajna thejro gji. Një dos që 5 vjet u hi. Rruga osh e shtiro gji. Ma mirë dhe si bur s'o me ik. Kush do n'pifu në vi, vi. Aty m'ke, vi me dy granota. Si hashimin rambu, yeah. Uhu. Qa pat, që tu qa pat? A, bro. Shumë i rrezikshëm ti si, hashimi? Në rambu je me dy granota. Me dy granota, ku i rrezikshëm, a? Që shkete që ja, dy telefona, një për? Family, tjetën për mështeri. A, dy e gja. So e ki me veti qëtash? Njo. Në kërë kam tjetër. Në Kosovë, s'po kom mështeria. Ku? Ma loj, dzirë të ko këti. A, bro. Unë prita që i maj qetë muzikë, valoj, se që është të pëfuajt, lo. Vëq, ko që ka bimë ndullë. Se më kalëzove dhe marët më zbesova. Ma mirë që është të me konë. Mësë me prit, diska piteje. Mësë me prit. Uha, ko që përgjigje ti pas këtë tega. Vëq, të pëfëllë që qitë, ka dalë dole. Bro, ma mirë që është të pëse më stresova, me fërë shpejta. A kënër shpejt një me? Bro, normal. Si këta, si këmë në bila? Një drila të shtarë që i bëj. Drila, a? A, bro. Ku, shka s'pas mi piteje na mengusa, da? Shpejt si Lamborghini. Shpejt si Lamborghini, uhu. Shkoj, drenosi me Lamborghini. Okej. A e thirëm Gjokirin në njerë se më ka me të pik me të mi. Hajde, bro. Hajde. Hajde, Gjoki. Gjoki! Ha! Qëta shki me hu? Po thua? Edhe fort ka me të rënu. Hajde këshiru. Po t'kallëzoj. Ca. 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 Hu. Hupe. Hupe, hupe. Qiti letra? 10-7. Qik edhe kral. E pas ke korruptu t'a shte, a? Se këm korruptu, po t'kallëzoj që unë e fitoj gjithë. Drenas, ku që kjo qika gjësartë të mbjeni ka do pytje shumë të këqia. Hajde. Si mësë mi dosh artistat kjo qika. A i kështë disira dikon në vesh për me marë fomë. Që ja. Më marraj me ty, ti me bo fomë. Sa me ta këthuja i tyja, pëtën? Ja, bro, kështë të kërë. Ha? Ja, unë asë shoj parësuja dhe shka me bo dis. Nuk bët? E ja. Kun gjë a qëtë, vlo? Ha? Kun gjë a qëtë? Bro, qaj bjenë. Fjallë kështu apë edhin... A kështu si me thejrë dishysh? Po, si me thejrë, po fjallë me thejrë. Aja gjuna i kujna? Ashtu po, bro. A kështu me disirat ju? Ja, me disirat. Mund disirat mund të kësh, ja këthej, ose taku... A ty me disirat i pare ato ju? Ja, ato ju, bro. Okej. Ska më këmë mirë me kësë sene, du me bo muzikën të emë pare të mija. Që kë krali, krali, si ashimin, bro, po na vetë. A ki dishka ashimin që pe përmen, si ki drenica? A qysh? Havera kam ju në kodën Den Hag.
Ok. Përgjigje asken zera. Mira ken. Të mira. Ok. Se artistat e rime kanë problemu përgjigje se nase. Shlije bro. E shumë të kisha disira ty me hinë muzik. Mua? Po, se shumë që është të pëmdukesh. Dënas. Fol brud. A që falë kjeri po vëziti? Aha, Mercedes bro. A Mercedesi? Ciklos. Ciklos, a? Me shka e rrë dhe? Me aeroplana me kërë? Me aeroplan bruda. Veç për emision një mordë dhe... Special për emision, a? Veç për emision edhe ku më këthy nejse. Uku. Okej. Okay. A e tu një me në aeroplan se i kam do shok drenon si të ishin kur mos ko me hypë në balon, nuk ko me hypë mo. Ja, më rështim. A? Ja, bro, stut në. Stut është, a? Ja. Jem su. Jem su, a nështë që ata për e jetë pare, jënë tukë kanonë, si mi mo. Me karo më rëzikë se me aeroplan. Po të kua? Po aloj. Po. Vore të e i shumene. A ka pi pilotë të nëjësë? A e ma klini me kështu? Me vozita? Po. Po, bro. Shumë, a? Shumë, vëlla. Pa e po s'li e një këmbro. A dhe zëshkën muzika, këshu me rëshu zoni muzikës edhe me fluturu me këtë? A, bro, gjoma, qel, cigaren dërë, muzikën, full. Cigaren a gjojnë ty? Ja, cigaren. Cigaren, ja, gjojnë cigaren. Ja, ja, ja. Okej. Drenas! Fol, bro. Bro, a shkojna me freestyle atjerë se lofet e holkit edhe birat e gordit nuk mshelën kur vla qka. Hajde, bro, e nisëm fill. Okej, hajde DJ Zak, qej që të bita. Okej, okay. Check, check, okej, okay. Check, check. Halo në Europë, jena tu si me do shok. Ne për sponin e për Londër e kom nonë që në në shok. Qajzi një rus, hajdut mi të Gjermënia. 10.000 në qep, atmosfera fantastike. Shkoj pa navigacion, derin Hollond. Krej ma një inkerin, tem jam drenit zverdol. Ku me bleqi klosin, krejt kan me po. Vi me gangsterat që as dejten se kan po. Dale, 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 jena kriminal. Dale, dale, jetuj me legal. Ty po të mbif si e normal, si e normal. Si e normal, jo ti nuk je normal. Kriminal, kriminal. Ti ma herë toj që djoli mirë. Po bro. Holland, në Francë, non qënë me veti. A ki e dhe tash me veti? Muske kështë tira i guri. A, të me mos me një këtë që, a? Ja, bro. Gjithë me veti? Gjithë. A, okej. Okay. Me ko goti për gjithë shka. A, goti? Okay. Always. A, edhe t'i shka kështë për me në G-Klosën ka me ble. Po, brudi. Tu punu për me ble G-Klosën? Tu punu me njerës. Na, me njerës. Me njerës me nërë që me veti. Që të shku ka t'i shka mirë. A ki ala freestyle? Ua bro, a ki bita? Ua bita sa dusho vlo. Për shëje mërë, hajde. Hajde! Ua drenas! Ua bro. A si se ki njetë më nalë, a? Ja, kur brud. Huuu, hajde. Check, kjo ma real talk bro. Oke, okay, real talk. Drenas. Let's go. Check. Ditës jam unë flejt, notës jam unë qut. Halë rrugve të gutë se jeta është i shpejt. Boba mum ka thonë, djoli jam rri i drejt. Edhe ku mojt fjollet gjithim koni drejt. Kalzom pse, jem bobre njerës fake. Prej nisin shukve, veç dy jom ka nit. Qashtu është jeta jam, jam real në këtë skin. Syte kuq, halë robin tu e dhiz. Shkolla miru mit, si jam u rrugën sunel shova. Djoli rri në rrug, tu menu veç për miliona. Drenas artist, inshallah coming soon, ha. Se më të kumprit vlo. Halu s'ka mund drit. Notën t'u vozit. A ma brec qatë kill. Ti boj shpejt një 10.000. Kom përjetu ma shumë. Sa do të që jam penzi. Fmijat në ma hold. Bërtosin fuck the police. Eeeej, fuck the police. Fuck the police man. Fmijat në ma hold. Bërtosin fuck the police. Welcome to the favela. Po ti po dishe me kënu alekshtu. Qet, a? Cak, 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 cak. E diçka shanguva në freestyle. Për mene diçka syt e kuq robin të e dhez. Ma herë thoj se pi. Ja bro. Ja se pi veç
U përshtosh atë me tekst. Na i dost isha e vëllë. Na i dost, për një dost fulla. Qa të pak. Okej, okej, shumë mirë. Që ke shumë chill. A, bro. 2-3 stile, 4-5 stile. Edhe një e kem. Edhe një zera. Aha, bro. Bu në kishë për nëllësh? Ja, bro, s'nol në kërëne. O, DJ Zang, qëra e vesh atë bitën, Let's go. Ku, e s'po dishe më nëllëti? Ja, bro, të kërë. Check. Halu rrugve me qikan, sytë si japan. E kam unë e plan për këta lipa bam bam. Vito pasy nuk jeti vandam. Qti me këtë vole aman aman. Shipe me kalashe kanë tru një lavash. T'kriz diri nasht, kreke dhe hash. Om në bagash, avash avash. Gip vajt agas, avash avash. Se ku me arritoj mama. Djolin e ki miroj mama. Amori si shumë shtiroj mama. U mama, mama, mama. Dhe benza is kryn, adrenalin. Ti nuk je gji se emra ke qit. Gjysan qili e do narrati. Për neve ka një mon fres e lavi. Rinë Gjermoni, vri për do gjis. Në zonë të një hip, i blitë sa të ik. E bëj me shpirë se në rrugin a real. Am vitamin qa s'ken na shit. Qa me fol ma shumë lo. Dëni me vlerësu jo publika. Freestyle-in tash. Fajnderit, lashko drenas ty shumë. Faleminderit shumë për ftesën, bro. Kam marrë edhe më shumë se në premie, emrin s'keni me harru, drenosi nga drenosi, e ku me kollë, keni me po krejt. Mi përshëndetje veçanë shkon për gjithë stafin e Black Jack Entertainment, për gjithë mundi që jenë ato e bo në këtë punë. Kështu që një falenderemi madhë shkon edhe për juve supportuese që na jepni ton kohën motiv edhe me vazhdu, falenderit gjithëve. Shihemi me emisionin e rrobës. Na falenderoj.